Punimet për ndërtimin e segmentit rrugor Ura e Cerenecit për Shkopi po vijojnë me ritme të shpejta. Zëvendës kryeministja njëherazi ministra e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku inspektoi punimet dhe sipas saj ky segment plotson rrugën e Arbrit duke shkurtuar edhe më shumë distancën mes Dibrës dhe Tiranës. Me dhe përfundimin e kësaj rrugë u besoi që zgjidhet një herë mirë një ngërç shumë i madh që kishte të bënte me aksesin, pra. Por që pavarësisht se u gëzua një herë në fillim se nga 6 orë rruga u bë 2 orë e pak, tashmë do kemi mundësi që të shkojmë nga Peshkopia në Tiranë për 1 orë e gjysmë. Balluku tha se Dibra është bërë pjesë e guidave turistike dhe me investimet në infrastrukturë, siç dhe është tuneli i Murrizit, pritet të ketë një zhvillim të madh ekonomik. Ja kemi dalë ta promovojmë Dibrën, ja kemi dalë që ta bëjmë të njohur në guida turistike dhe sigurisht dhe agjencitë e huaja bazuar në guida do vazhdojnë të sjellin grupe. Vitin tjetër me tunelin e Murrizit hapur, me rrugën Ura Cerenesit pra deri në Peshkopi këtu ku jemi sot. Të mbyllur plotësisht, 2025-a do bëjë një ndryshimin e madh për Dibër. Rrugët ky dhjetori 2024 do tjetë edhe përfundimi të rësori rrugës Arbrit, duke mbyllur tunelin e Murrizit me një shpresë shumë të madhe, duke qenë se tashmë jemi drejt përfundimit atjetër armatimit të gjithë tunelit, pra janë 400 metrat e fundit. Në 2 kilometrat e parë të kësaj vepre ka nisur hedhja shtresave të para asfaltike, ndërsa po vijon puna për pjesën tjetër. Përmes kësaj ndërhyrje shkurtohet distanca me afro 2.5 kilometra, krahasuar me rrugën ekzistuese Maqellar-Peshkopi.